sepse viruset janë gjithmonë rreth nesh, por në kushte të caktuara shfaqin sëmundje. Domethënë, le ta themi në mënyrë figurative, kur gjen të çara në sistemin ton. Domethënë, të çara do thotë që tek ne kur thajmë ajrin ose e mbingarkojmë me pluhura, me ajër të nxehtë dhe me agjente të tjerë, deri tek sistemi imun i dobësuar. Qartë. Do të thot që ne duhet gjatë gjithë vitit, jo vetëm dimër, duhet të ushqemi shëndetshëm, duhet të kemi aktivitet fizik, ku tek aktiviteti fizik një pjesë e mirë gabojnë, keq kuptohen. Pse? Sa edhe këtu mund ndalemi pak. Po, do më thënë. E teprojnë? Jo, nuk është se e teprojnë, për kundrazi e lem mangut. Midis stërvitjes aktivitet fizik në palestrat e mbyllura, do më thonë, në këto gymet me ajer të mbyllur, ku hynë plot njerës, pa, dhe shëtitjes natyr, vrapit natyr, piknikut e të tjera, pa, do më thonë, pikët shkën gjithmonë tek lidhja me natyrën. Thjesht një shëtitje natyrë është disa herë më mirë se sa një aktivitet i sforcuar në një palestër. Edhe në gjithet kur jemi sëmurë, duhet të bëjmë aktivitet fizik, doktor? Nuk të di që nuk ndihemi shumë mirë, që ka rënë pak imuniteti, që të shumë kemi pak të simptome, pak koll, pak grip. Çfarë sugjeroni? E rëndësishme është që të mos dalim në të në pikun e temperaturës të ftohta, të më thonë herët në mëngjes dhe vonë në darkë, por gjatë ditës përse jo. Asnjë nga ne nuk e ka luksin që për simptoma të thjeshta të ri i mbyllur në shtëpi pa punë. Ne duhet dalim, duhet punojmë. Dhe është e rëndësishme që kur nuk ndjehemi mirë, të mbrojmë të tjerët, kolegët. Dhe pavarësisht se kjo ka marrë duket si shenjë fantaksur kjo dreq maske, por shpeshherë është e nevojshme që të mbahet maska. Domethënë, a keni parë ju këtë sezon më shumë njerëz të cilët mbajnë maskën? Apo vazhdojnë ende që të mos jetë kulturë në Shqipëri? Në fakt, unë kam parë dy sjellje krejt të ndryshme të kundërta me maskën. Ka njerëz që megjithëse janë me hund, me teshtima, që teshtin pa fund edhe kanë duke që janë të smurë të prekur nga gripi, janë pa maskë dhe këto i gjenë në për ambjente tregtare, në për institucione e kudo. Pra në vënde publike. Në autobus që janë akoma dhe ma afër dhe më njitur njerëzit. Në autobus nuk diskutohet se silen më me pa përgjish mëri. Dhe kulmi tjetër është ku shof një person të vetëm në makinën e ti me çamat mbyllura dhe me maskë. Dhe këta e shof shpesh. E kam parë e jashtë, jo vetëm Tiranë. Dhe me thënë, e te projnë. Maska duhet përdorë kur duhet. Pesh atëherë kur duhet. Kur dyshojmë ose kur vendojmë që ne kemi një grip, kemi një rruf, po kalojmë një gjendje të vështirë, do në duhet dojmë asë që ta mbajmë atë sepse mbrojmë të tjerët. Mbrojmë të tjerët dhe kjo është përgjegjshmëri. Më kujtohet, kur kam qenë fëmi, na vinin për vizitë të afërm, që ishin me kollë, me rruf, me temperaturë, dhe disa ditë më vonë smureshim edhe ne të tjerët. Është sjellje e papërgjegjshme, në fakt. E qartë. Pra kur bëshin këto vizitat në për... Po, në për shtëpi. Në për shtëpi. Se dhe ne përqafohemi dhe puthemi, rrim ka kafër njërët. E, jemi popull me zlitarë.